Jemi rikthyer në studio me mua është bashkuar gazetare Vision Plus Gerta Banushi, do të flasim për situatën në rajon, do ta nisim direkt nga Kosova. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë mëngjesi, që jep mëngjes me mua në 7:05. Mirë, është përshëndetur edhe nga presidenti Trump një linjë midis Kosovës, midis Prishtinës edhe Beogradit. Domethënë pavarësisht për të gjithë zhurmës, konflikteve të cilat ekzistojnë, kanë arritur dy palët të gjejnë gjuhën e përbashkët. Është momenti i parë i një marrëveshjeje midis Kosovës dhe Serbisë, është hapi i parë i afrimit të këtyre dy vendeve me njëra tjetrën dhe e uljes në një tryezë dhe e firmosjes së një marrëveshjeje e cila vjen me bekimin e presidentit amerikan Donald Trump. Pa patur as edhe diçka paraprake, pa qenë të informuar, pa bërë dalje të gjata publike ku do të premtoheshin gjërat, personi i caktuar nga presidenti Trump për dialogun Kosovë-Serbi, ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Berlin, Richard Grenell, ka qenë ai i cili ka arritur të ulë të dyja palët, të dy këto qeveri në një tryezë për të arritur një marrëveshje nëpërmjet një kompanie gjermane ajrore për të patur një fluturim direkt nga Prishtina në Beograd, një fluturim i cili ka munguar për plot 21 vite. Ishte pa shumë zhurmë? Ishte pa shumë zhurmë pasi Shtetet e Bashkuara e bën fakt. Vetë zoti ambasadori Grenell ka qenë ai i cili në të gjitha daljet e tij publike që nga marrja e kësaj detyre si ndërmjetësues i dialogut deri në arritjen e kësaj marrëveshjeje, është shprehur në të gjitha daljet e tij publike që nuk arrihet një marrëveshje politike, nuk arrihet një dialog politik pa patur si fillimisht marrëveshje qoftë vogla, qoftë edhe më të rëndësishme ekonomike dhe sidomos duke investuar nga ana ekonomike në të dyja këto vende. Dhe me të vërtetë ashtu rezultoi. Kjo marrëveshje jo vetëm që i sjell të dy vendet më afër, arrihet të ketë një marrëveshje tregtare në një kohë kur Kosova vijon të ketë taksën 100%, por në fund të fundit është edhe në interesin e vetë qytetarëve të dyja vendeve, ku fare mirë Prishtinë-Beograd mund të bëhet me një linjë direkte ajrore. Nga ana tjetër, nga ana serbe, presidenti Aleksandar Vučić, përveç se përshëndeti këtë iniciativë, ishte pak skeptik sepse dëshironte dhe preferonte që të ishte kompania serbe Air Serbia ajo dhe cila do ta realizonte këtë itinerar, por të paktën amerikanët, diplomatët, zyrtarët e lartë u treguan mjaftueshëm inteligjent për të vendosur një kompani e cila dhe gjermane dhe është një ambasador që është në Gjermani dhe marrëveshja u nënshkrua në Berlin në një vend asnjë anës neutral, kështu që është një fillim i mirë për të dyja vendet. Ndërkohë për shumë po të shohësh media dhe në Kosovë dhe në Shqipëri dhe në Serbi, duket sikur kjo marrëveshje midis këtyre dy vendeve ku do të kalohet vetëm me anë të këtij fluturimi vetëm me kartat e identitetit, duket sikur është ana tjetër e mini Schengenit ballkanik, të cilën u mbështet kaq shumë nga ndërkombëtarët për një vend dhe një hapësirë të përbashkët midis vendeve të Ballkanit Perëndimor. Kjo lidhje e shkurtër midis këtyre dy vendeve pa zhurmë tregoi që mund të arrihen marrëveshje, qoftë vogla dhe hap pas hapi, ditë pas dite mund të arrihen edhe marrëveshje shumë të rëndësishme. Mirë, nga gjërat vogla fillon, edhe pse kjo nuk është edhe aq e vogël sa do të mendonim. Gjithsesi, çfarë po ndodh ndërkohë me qeverinë e Kosovës? Të gjithë presin nga Albin Kurti që të arrijë të marrë 61 votat e nevojshme. Ka mundësi të Albin Kurti t'i marrë? Vetëm nëse i bashkohet Lidhja Demokratike e Kosovës. Lidhja Demokratike e Kosovës nuk ka ndryshuar nga qëndrimet e saj dhe nga kërkesat e saj, apo jo? Nuk ka ndryshuar, të dyja palët kanë dhënë një ofertë përfundimtare dhe ajo ofertë përfundimtare i ka larguar palët. Në qoftë se kishin negociuar për shumë ditë dhe shumë javë në mënyrë të vazhdueshme, tani jemi në pikën që dikush duhet të tolerojë dhe
Albin Kurti tha që sipas LDK-s është një marrëveshje mere ose lëre që për ne do me thënë lëre, pra mos të pranohet. I njëjti qëndrim është edhe nga ana e LDK-s, pavarësisht se të dyja vendet të dyja palët kanë shprehur një vullnet për të arritur një marrëveshje, janë gati dhe 12 ditë kohë për Albin Kurti për të arritur të siguroj 61 votat e nevojshme për të formuar qeverin, dhe nëse kjo gjë nuk arrihet, për herë të parë në historinë e Kosovës, presidenti do të mandatoj dikë tjetër dhe nga momenti që mbaron ky 15 ditësh, gjërat nuk janë më në dorën e Albin Kurtit apo të partisë së parë fituese vetvendosje, por i shtohen kompetencat presidentit për të zgjedhur një kandidat të dytë të mundshëm për formimin e qeverisë. I cili është nga forcat të cilat kanë kaluar pragun dhe janë shpatur fituese në zgjedhjet e 6 shtetorit. Sipas vendimit të gjykatës kushtetuese, meqense në Kushtetutën e Kosovës kjo nuk ishte e qartë, sipas vendimit të gjykatës kushtetuese të vitit 2014, mund të jetë çdo parti e cila ka dalë fituese në zgjedhjet dhe ka kaluar pragun, por nuk përjashtohet që të jetë përsëri dikush nga lëvizja vetvendosje. Mirë, kur i skadon afati Albin Kurtit 15 ditë dhe cilat janë opsionet që ka ai në tryezë, në qoftë se është i ndarë tashmë në qëndrime me LDK-n? Nuk lëvizja vetvendosje dhe dje shprehu qartë që alternativa e vetme është bashkëqeverisja me Lëvizjen Demokratike të Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës, Kadri Veseli, që ditën e parë pa përfunduar rezultati zyrtar u shpreh që del në opozit dhe nuk ka sens dhe nuk ka kuptim që partia Lëvizja Vetvendos nuk do të habiteshim, por janë në qëndrime komplet të kundërta. Gjatë kohës që ka qenë në opozit Lëvizja Vetvendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës kanë qenë shumë të njëzëshëm për shumë vendime dhe për të kundërshtuar shumë vendime të qeverisë së mëparshme. Pra këto dy subjekte politike janë ato të cilat janë më të afërta, por duhet koha ecën dhe koalicioni duhet të formohet. Por nëse Albin Kurti arrin të krijojë një qeveri pakice, ai do ta ketë shumë të vështirë dhe gjërat do të vështirësohen akoma më shumë, por qeveria duhet krijohet sa më shpejt, pasi qeveria aktuale në detyrë e Ramush Haradinajt është shumë e kufizuar në kompetencat e saj, sidomos për buxhetin e Kosovës. Kështu që duhet të fillojnë të lëvizjen dhe të arrijen marrëveshje, meqense kemi një afat kushtetues prej 15 ditësh, ndoshta kjo do të ndihojë që të kemi një përgjigje përfundimtare për krijimin e qeverisë Kosovës. Ndërkohë është përshëndetur, ka pasur një jehon shumë të madhe, zgjedhja për herë të parë në historinë e Greqisë në një president e femër. Po, është jo vetëm është hera parë që në historinë e Greqisë është një grua në zyrën e kreut të shtetit, por është një personalitet në Greqi, është një personalitet me një integritet të lartë, është një gjyqtare, ka qenë drejtuese, vazhdon të jetë në detyrë e gjykatës së lartë administrative, dhe ajo që është vërtet për të përshëndetur të paktën në këndvështrimin ton rajonal dhe ballkanik, është që 6 ditë më parë u propozua nga mazhoranca, nga Partia Demokracia e Re, nga kryeministri Kyriakos Mitsotakis me anë të një video mesazhi, por u caktua një femër, Ekaterina Sakelaropulu, e cila vetëm një vit e gjysmë më parë ishte caktuar nga ish kryeministri Aleksis Tsipras në detyrën e saj si gjyqtare në gjykatën e lartë administrative. Pra, ishte një veprim i zgjuar i mazhorancës, duke dhënë kandidaturën e saj të vetme, një person i cili ishte i propozuar nga qeveria e mëparshme, një person i cili ka, siç e thash, integritet shumë të lartë në Greqi dhe nuk është e përfshirë në as edhe një parti politike, ka qenë gjithmonë e suksesshme në punën e saj, është një grua me një mendje shumë të hapur, biles dhe ndaj minoritete, ndaj emigracioneve, mendoj që dhe të gjitha mediat dhe CNN, BBC, të gjitha mediat botërore, mendojnë që
kjo grua do të sjellë me të vërtet një frym të re dhe do të jetë me të vërtet presidentja e të gjithë qytetarëve. Ajo që në Greqi vlerësohet edhe që është integriteti, në Shqipëri do ishte konsideruar një pazar i hershëm. Midis palëve. Pavarësisht se duke një veprim i zgjuar si një pazar i heshtur, nuk kaluan as 24 orë kur Aleksis Tsipras doli dhe ai me një video mesazh dhe tha ne I themi po kandidaturës së mazhorancës, mori 261 vota, disa deputet nuk ishin prezent dhe vetëm shumë pak nuk e votonin dhe 140 vota nga të cilat I mori nga opozita të cilat në mënyrë unanime e votuan kandidaturën e saj. Mirë, ndalim pak tek Shqipëria edhe tek çështja e negociatave, duket se sa më shumë I afrohemi pranverës, as më shumë na shtohen shanset apo presim datën 5 shkurt për të. Pritshmëritë tona janë të larta, por ajo që dihet tashmë është që në datën 5 shkurt Komisioni Evropian do të publikojë metodologjinë për zgjerimin, ku do të flitet me terma konkret për mënyrën se si do të veprohet në të ardhmen për vendet të cilat synojnë zgjerimin, vendet e Ballkanit Perëndimor, duke nisur fillimisht nga Shqipëria dhe nga Maqedonia e Veriut. Kjo metodologji përveç se është propozuar nga Franca, e cila 6 muaj më parë refuzoi çeljen e negociatave për Shqipërinë, pritet që të ketë një mendim të unifikuar dhe të studiuar nga ana e Bashkimit Evropian dhe nga e vendeve anëtare për të patur konkretisht se çfarë duhet të bëhet dhe se si duhet të veprohet konkretisht. Por Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, duke u bazuar dhe në fjalën e Angela Merkelit dhe të liderëve të tjerë, sidomos të presidencës kroate të Bashkimit Evropian, pret që në samitin e marsit të marrë një përgjigje pozitive, përpara samitit të Zagrebit që presidenca kroate do të zhvillojë me vendet e Ballkanit Perëndimor dhe synimi do të jetë zgjerimi I Bashkimit Evropian. Ndërkohë në Maqedoninë e Veriut vazhdon qeveria teknike? Vazhdon qeveria teknike, nuk është se ka pritshmëri të mëdha nga ekzekutivi deri në datën 12 prill, por rëvijohet me koalicionet, por qoftë para zgjedhore, qoftë pas zgjedhore. Maqedonia e Veriut syt I ka vetëm nga Spanja, ku pret të ratifikojë protokollin e antarësimit për në NATO, të arrin dhe ata të jenë antari I 30 I aleancës dhe Maqedonia gjatë gjithë kohës merret dhe fokusin e saj kryesore ka te integrimi në strukturat euroatlantike, në kryefjalan Maqedoninë e Veriut, qoftë në qeveri apo dhe në mediat e Maqedonisë Veriut, është integrimi në NATO, çelja e negociatave. 2 tema të cilat I ndjekin hap pas hapi, mendojnë se I kanë merituar NATO-n prej shumë vitesh dhe tashmë çeljen e negociatave janë shumë të zhgënjyer sepse prisnin që të kishin një sinjal pozitiv. Kështu që integrimi në këto 2 struktura është një nga prioritetet kryesore dhe të qeverisë teknike dhe arsyeja pse ne kemi në Maqedoninë e Veriut një qeveri teknike është pikërisht moshapja e negociatave me Bashkimin Evropian. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në Shtap pa 5, të uroj një ditë sa më të mbar.